Në Prishtinë u shënua 20 vjetori i hyrjes së NATO-s në Kosovë. Në ceremoninë qendrore të çlirimit të Kosovës morën pjesë ish presidenti SHBA-ve Bill Clinton, ish sekretarja Madeleine Albright, ish komandanti i forcave aleate të NATO-s në Evropë generali Wesley Clark dhe shumë burshtetas të vendeve mike të Kosovës. Edhe sot u konfirmua mbështetja e madhe SHBA-ve ndaj Kosovës, ndërsa u kërkua nga udhëhecit e shtetit që të bëjnë më shumë në shtet ndërtim. Nën intonimin e himnit shtetëror ka filluar ceremonia kryesore për shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së NATO-s në Kosovë. Gjithashtu mbajt një minutë heshtje në nderim të gjithë të vrarëve dhe të zhdukurve gjatë luftës në Kosovë. Lavdi! Në nduartrokitjet dhe brohoritjet të shumta të qytetarëve, ish sekretarja amerikane e shtetit Madeleine Albright ka thënë se ndjehet e lumtur që është në Kosovë për të shënuar 20 vjetorin e lirisë. Lufta në Kosovë ka qenë një përballje ndërmjet thrasjeve barbare dhe forcave të domosdoshme ndërmjet të drejtave të respektit për të drejtat e njeriut ndërmjet tiranisë dhe demokracisë. Ne bizotruam sepse alianca jonë ishte bashkuar dhe fort. Dhe më rëndësishme është se ja dolëm për arsye se kauza jonë ishte e drejtë dhe për arsye për të qytetarëve të Kosovës, për te të gjithë pyetjeve të taktikave dhe politikave. Fushata jonë vendosej dhe themeluaj do të thotë në bazat e drejtësisë. Dhe alianca e bashkuar ulej dhe shikon të një komunitet të tërë të abuzohi dhe largohi dhe dëbohi nga shteti tyre. Dhe përgjigja ishte jo. Ish sekretarja Albright ndau me qytetarët e Kosovës kujtimet e saj për ditën kur filluan bombardimet e NATO-s dhe biseden telefonike që kishte zhvilluar me presidentin Clinton. Tani me lejonit ju prezentoj një burr i cili ka qenë përgjegjës për të gjithë këtë. Për presidentin 46 i shteteve të bashkuara të Amerikës. Presidenti Clinton, I have to tell the story. Duhet të ndaj tregimin i cili this was not an easy decision, as you can imagine. And we had a lot of discussions. And President Clinton wanted to make sure that Kosovo was safe. And on the night the bombing started, he called me in the middle of the night. And he said, Madeleine, the planes have left. We are doing the right thing. And I said, yes, Mr. President, we are doing the right thing. It was an honor. You always do the right thing. The 42nd President of the United States of America. Fjalimi i presidentit Clinton ishte shumë emocionues. Ai kujtoi vizitën e tij të parë në Kosovë para 20 vjetësh. Më kujtohen fytyrat të qytetarëve kur u takova kur isha këtu para 20 vitesh. Në shkollën fillore në Ferizaj. That day I said something I'd like to say again today. Dhe dëshiroj të njëjtën gjë ta them edhe sot. 79 days of 79 ditë të sulmeve vajrore nga NATO mund ta kenë fituar këtë luftë. But only the people who were in the gymnasium that day, të cilët janë në gjimnaz, ishin në gjimnaz atë ditë, dhe qytetarët e tjerë të Kosovës mund ta fitojnë pasjen. 20 years later, 20 vite më vonë, unë mendoj se keni bërë një punë të mrekullueshme të arritjes së pasjes. Ish presidenti Clinton tha se është pro migrimit, por u bëri thirrje qytetarëve të mos e braktisin Kosovën dhe të ndërtojnë të ardhmen këtu. Kur jam në një hotel apo në një ashensor, apo në një rast madje, kur isha në dhomë që po të darkoja me miqet e mi, dhe një kamarier erdhi dhe më pa aty dhe më ra në gjunjë. Për të më falenderuar. Kjo është një gjë e mrekullueshme, mirë po.
What I really want. Në fakt, me vërtet dëshiroj. Më pëlqen shumë Kosovar dhe shqiptarë në New York. Unë jam pro migrimit dhe ju mendoni se kemi nevojë për juve. Mirë, unë dua që çdo person i vetëm i ri në këtë vend që të ketë mundësi të barabarta për të vendosur, për të qëndruar këtu, për të punuar këtu, për të kriju familje, për të fituar parë, për të ndërtuar biznesin këtu, për të ndërtuar të ardhmën këtu. Ndërsa presidenti vendit Hashim Thaçi deklaroi se me 12 qershor 1999 rilindi i gjithë populli i Kosovës. 12 qershori është në themelet e identitetit ton si qytetar, si popull, si Kosovë, si pjesë e pandashme e Evropës dhe e Perëndimit. Këtë kurrë nuk do ta harrojmë, do ta respektojmë për gjithmonë. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se Kosova do të jetë kurdo dhe kudo me SBA-t. I nderuari president Clinton, zonja Albright, generali Clark, në shumë raste madhështia e veprave njerëzore të i kalon forcën e fjalëve për të shprehur ato. Por, atë që sot se bëjnë fjalët tona, e ndjejnë zemrat tona, e ndjejnë shpirti një kombi të lirë, që përkullet me respektin më të madh për ju dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke e falenderuar NATO-n për ndërhyrje dhe SBA-t për mbështetje, Kryeministri Ramush Radinaj u bëri thirrje udhëheqësve në Serbi, që përmes marrëveshjes përfundimtare ta njohin pavarësinë e Kosovës. I bëjmë thirrje popullit Serbis, edhe presidentit Vučić, që ta njohë Kosovën si të pavarën kufijtë e vetë. Në mënyrë që ne që qeverisim të punojmë ma shumë e të fokusohemi në vendet punës për shtetarë tonë. Dërsa zëvendës ndihme sekretari i shtetit Amerikan, Matthew Palmer, në ceremoninë 20 vjetorit e hyrjes e NATO-s, deklaroj se SBA-ja do të jetë gjithnjë për krah Kosovës. Kërkoj vazhdimin e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Shtetet Bashkuara qëndron pran Kosovës për të inkurajuar për parimin, por tani është koha që Kosova të forcoj për pjekët e saj për të arritur një pashe të qëndrushme duke arritur një marveshe gjithë përfqirës dhe me Serbisë me përfundim me njohje të një dyanshme. Dhe kjo do të ndalon të gjitha këto kontestimet që kanë rreth të ardhmes. Dhe kjo sukses të kërkon që të largohen gjitha barierat dhe të ketë një frym të bashkëpunimit dhe të arrinë marrëveshje të domosdoshme që do të përmirësojnë jetën e qytetarëve, si në Kosovë, ashtu edhe në Serbi. Në këtë ceremoni morën pjesë edhe shumë personalitetet e jetës politike nga vendi e rajoni. Në mesin e tyre edhe presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, kryeministri Edi Rama, ambasador të akredituar në Prishtinë, përfaqësues nga Bashkimi Evropian, përfaqësues nga Maqedonia dhe vendet e tjera mike të Kosovës. Në kuadër të aktiviteteve për shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë, zhvillua dhe ecja për liri, ku edhe u përrua busti ish sekretares amerikane Madeleine Albright, ndërsa më pas u përrua pran bulevardit Bill Clinton, edhe plaka kushtuar ish presidentit amerikan Clinton. Në shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë, u zhvillua ecja për liri e personaliteteve të larta ndërkombëtare dhe vendore nga hoteli Swiss Diamond për të ndaluar të monumenti për ndërimin e 157 ushtarëve të KFOR-it të rënë gjatë shërbimit në Kosovë dhe për të vazhduar më pas në përurimin e bustit të ish sekretares amerikane Madeleine Albright në sheshin Madeleine Albright. Ish sekretarja Albright pas përurimit të bustit tha se Kosova ka shumë kuptim për të. I would especially like to thank that somebody made me look tall. Dua ta falenderoj atë që më ka bërë aq të gjatë. Jam shumë e nderuar të jem këtu dhe dua të them shpesh nëse më pyesin se çfarë më bën më krenare,
Kjo është Kosova, sepse ne ishim në gjendje të ruajmë Kosovën dhe cilim paqen në Kosovë. Është knaqësi që shohim këtu flamuj të Shteteve të Bashkuara dhe jam krenare që jam këtu. Jam e nderuar që të kem një statuj këtu, sepse ky vend, ky shtet, ka shumë kuptim për mua. Presidenti Hashim Thaçi tha se busti i sekretares Albright do të mbetet i përjetshëm për qytetarët e Kosovës. Sot është një moment i veçantë dhe historik e special për qytetarët e Kosovës, për shtetin e Kosovës. Me ne sot janë ata që u hoqen procesin për bërjen e Kosovës së lirë dhe të pavarur, presidenti Clinton dhe sekretari Albright e generali Clark dhe gjithë miq dhe partnerët e tjerë. Dërsa sot zbuluam edhe bustin e njeriu që e kemi në mendje dhe shpirt se cili nga ne çdo herë. Prandaj, ky bust do jetë i përjetshëm për qytetarin e Kosovës. Më pas, ecja për liri vazhdoi deri në bulevardin Bill Clinton, me që rastu prurua plaka kushtuar presidentit Clinton. Presidenti Clinton kishte një porosi për Kosovën. Thank you for putting that little plaque there because I want every Faleminderit për këtë pllakë që e keni vendosur këtu sepse mund ta shikoj çdo qytetar i Kosovës. Ta dini kjo do të thotë shumë për mua. Ne jetojmë në një kohë me shumë mundësi, mund të shfrytëzojmë këtë rast nëse njerëzit janë të lirë gjithandaj për të ndërtuar jetën e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme, jo të brengosen se ku janë lindur, se çfarë përkatësi etnike kanë, nëse janë gra apo burra. Çfarë do ndasije në mes qenieve njerëzore të injorohet. Përderisa jeni njerëz të mirë dhe nëse i trajtoni të gjithë të ndjehen të respektuar, nëse i bindeni ligjit, natyrisht kjo bëhet përmes dashurisë. Kjo është porosia kryesore për Kosovën. Ndërsa presidenti Hashim Thaçi i falënderoi me përulësi njerëzit që sollën lirin për Kosovën. Mirë se keni ardhur në shtëpinë tuaj, në mesin e njerëzve tuaj, në familjen tuaj. Mirë se keni ardhur dhe faleminderit për gjithmonë e me përulësinë më të madhe në emër të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe popullit të Kosovës. Zoti bekoft Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Zoti bekoft Kosovën. Shtatorja e ish presidentit amerikan Bill Clinton u përurua në vitin 2009. Në rastin e 20 vjetorit të qlirimit të Kosovës dhe ndërhyrjes të trupave të NATO-s në Kosovë, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi priti në takim me ish sekretarin amerikan të shtetit Madeleine Albright dhe ish komandantin e forcave aleate të NATO-s Wesley Clark. Ishë sekretarja amerikane e shtetit Albright tha se shëbat kanë bërë gjën e duhur për Kosovën, ndërsa generali Clark tha se pret me padurim kohën kur Kosova do të antarësohet në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Ishë sekretarja Albright dhe ishë komandanti Clark u dekoruan me urdhrin e lirisë. Duke e falenderuar për kontributin e dhënë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, presidenti Hashim Thaçi tha se ish sekretarja amerikane e shtetit Madeleine Albright do të mbetet gjithmonë heroin për popullin e Kosovës. Jemi të bekuar si vend dhe si popull që edhe presidenti Clinton, edhe ju si sekretare e shtetit, edhe pas 20 vitesh jeni rikthy në shtëpin tuaj, në familjen tuaj, për të kuruar dhe për të celebruar bashkarisht 20 vjetorin e lirisë e Kosovës, 20 vjetorin e shpresës dhe besimit e njerëzve të vendit, që lidhet drejt për drejt me kontributin tuaj personal. Ndërsa ish sekretarja amerikane e shtetit, Madeleine Albright tha se është krenare për gjithatë çfarë ka bërë për popullin e Kosovës, u dekorua me urdhërin e lirisë. I am very proud of everything. Jam shumë krenare për çdo gjë që ju dhe ne kemi bërë për të mundësuar këto gjëra. Nuk do të harroj kohën kur erdha në Prishtinë pas luftës, masat e mëdha të njerëzve që thoshin faleminderit Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që Shtetet e Bashkuara bën gjën e duhur kur ndihmuan popullin e Kosovës të fitojnë lirinë. Jam shumë e lumtur që jam sot me ju këtu, që vazhdoni të punoni shumë për paqe dhe për demokraci në Kosovë. Kosova është shtet i pavarur dhe duhet të njihet si i tillë. Ish sekretarja amerikane e shtetit, Madeleine Albright, u prit edhe nga krye parlamentari Kadri Veseli.
Zonja sekretare, nëse ju nuk do të ishit, ne nuk do të ishim këtu. Kombi im është shumë falënderues ndaj jush, presidentit Clinton, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë miqve tanë. Ndiham si në shtëpi në Kosovë, kam një ndjenjë të papërshkrueshme për këtë shtet dhe për njerëzit e mrekullueshëm të ti. Jam e nderuar që jam pjesë këti përvjetori special, sepse kemi bërë Kosovën që të gjithë të jenë këtu. Me ish sekretaren amerikane të shtetit, Madeleine Albright, u takua edhe kryeministri Ramush Haradinaj. Ai u shpreh falëndërues ndaj ish sekretares Albright për angazhimin dhe kontributin e saj për lirinë dhe mbrojtjen e popullit të Kosovës në kohët më të vështira. Shtoi se ne kujtojmë me pietet dhe ndjenjë të respektit angazhimin tuaj gjatë luftës në Kosovë, për ndaljen e vrasjeve dhe të dëbimit të popullit ton, si dhe për shqirimin e Kosovës nga forcat pushtuese serbe. Kryeministri Ramush Haradinaj me këtë rast i dorëzoi pullën postare të edituar nga Posta e Kosovës me portretin e ish sekretares Madeleine Albright. Ndërsa ish sekretarja Madeleine Albright tha se Kosovës i duhet liria, paqja dhe demokracia, u shpreh vendosur që të vazhdoj të mbështes Kosovën në rrugën e saj të zhvillimit dhe afirmimit edhe në të ardhmen. Gjatë ditës, presidenti Hashim Thaçi priti në takim edhe ish komandantin e forcave aleate të NATO-s Wesley Clark e dekoroi me urdhërin e lirisë. Kjo vizit në rastin 20 vjetorit të lirisë e Kosovës është veçantë edhe për neve, por edhe për generalin, sepse është bashku me familje, që ta ndjenë së bashku me ne festimin e lirisë e Kosovës, që ka ndodhur me kontributin e jashtëzakonshëm dhe historik të heroit tonë, generalit Clark. Prandaj, minjoje në përulësi, nderuari general, për punën tuaj të jashtëzakonshme, për leadershipin tuaj të jashtëzakonshëm. Ish-komandanti forcave aleate të NATO-s, Wesley Clark, tha se është përvojë e jashtëzakonshme kthimi i tij në Kosovë për të parë zhvillimin e vendit, krahasuar me kohën e tragjedisë 20 vjet më parë. And I look forward to the time when Kosovo is a member of the European Union and of NATO. Pres me padurim kohën kur Kosova do të antarësohet në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Dua ta shoh këtë vend si antar të NATO-s, sepse NATO-ja është për ata njerëz që besojnë në liri. Kosova ka treguar guximin dhe përkushtimin për këtë. Ish sekretari amerikan e shtetit Albright dhe ish komandanti NATO-s Clark, sikurse edhe ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, po marrin pjesë në shënimin e 20 vjetorit të shlirimit të Kosovës, bashkë me qytetarët të Kosovës, të cilët vlerësojnë lart kontributin e tyre për lirinë dhe pavarësinë e vendit. Për të diskutuar për rolin e NATO-s në paqe dhe stabilitet në Kosovë dhe më gjeru mbajt konferenca sigurisë në vazhdën e organizimeve për shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së NATO-s në Kosovë. Për ta shënuar këtë ditë video mesazhe dërguan edhe ish sekretarja shtetit amerikane Hillary Clinton dhe ish kryeministri britanist Tony Blair. Në fjallën hyrëse të konferencës o sigurisë, ish presidentja Atifete Yayaga tha se ndërhyrja ushtarake e NATO-s për ndaljen e vrasjeve dhunës e spastrimit etnik që pëndotë në atë kohë në Kosovë u bë e pashmangshme. Aliansa ju këndërbyrë regjimit brutal të Miloševićit, i cili me urdhrat e ti politik krijoj qindra mira viktima brenda një periudhe 10 vjeçare në tërë Balkanin. Pas situatës teje të rënduar, ndërhyrja e NATO-s ishte e pashmangshme për shpëtimin e popullsisë civile dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Ndërsa, kryeministri Ramush Haradinaj tha se shpresojmë që Kosova të shërbej për paqe në NATO. Kosova kërkon NATO-n përjetësisht në Kosovë. Përjetësisht kërkojmë që NATO të jetë prezente në Kosovë përjetësisht. E pse? Po ne dëshirojmë që NATO përjetësisht, po ashtu. E nëse ne jemi NATO përjetësisht, përjetësisht e duhet NATO në Kosovë, ushtarë, oficerë, bazat të ushtrisë. Pra ne e mendojmë që një lidhje të përjetshme. Generali Wesley Clark kujtoi momentin kur forcat e KFOR-it hynë në Kosovë. Më kujtohet kjo ditë, 12 qershori, ka filluar me një telefonat në orën 1 në mëngjes nga Javier Solana, që ka marrë, ai ka thënë,
Rusët kanë arritur në aeroportin e Prishtinës. Çka do të bëjmë? Unë thash, zotri sekretari përgjithshëm, po ne do të dërgojmë këforin si gjën e parë në mëngjes. Në 12 qershor, këfori ka filluar me lëvizjet në Kosovë, nga pozicionet e saj që në Maqedoni, dhe kanë qenë shumë krenar me forcat që kanë hyrë. Ata kanë hyrë të armatosur, por kanë ardhur këtu që të krijojnë paqe. Nuk kanë luftuar për të arritur këto. Nuk ka pas në të vështirësi, ka pas disa fushat minuara. Ndërsa për shënimin e kësaj dite, videomesazh dërgoi ish kryeministri britanis Tony Blair, roli të cilit ishte thelbësor për ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë, si dhe ish sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton. Në 20 vitet e fundit ne kemi paradëshmuar gjenerata të reja të Kosovës që kanë pasën dhe të ardhmen në duart e tyre për drejt ndërtimit të kombit. Unë e uroj qytetarët e Kosovës për këto përpjekje, dhe gjithashtu më vjen mirë të them se kemi parë ndryshime thelbësore në Serbi dhe në mbarajonin. Natyrisht, ne pranojmë dhe e dim se ka shumë sfida të konsiderueshme të cilat mbeten për para jush. Krijimi një pasje të qëndrueshme merë kohë, punë të zellshme dhe kurajo, to alianca NATO-s mbetet esenciale për mbrojtjen e lirive të cilat janë fituar. Dhe neve na duhet, nuk duhet të shikojmë më tutje se sa vetëm këtu në Kosovë për të na përkujtuar vetveten për këtë fuqinë e kësaj ideje. Nuk jam në gjendje që të jem me juve në, do thotë, përkujtimin e përfundimit të këtij konflikti, mirë po ju përkujtoj se jeni në mendimet e mia. Konferenca e sigurisë u mbajt në vazhdim e aktiviteteve për shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së NATO-s në Kosovë. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ka zhvilluar një takim të veçantë me ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton në kuadër të vizitës që ish kreu i SBA-ve zhvilloi në Kosovë në shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s. Ka qenë kryetari Veseli që e ka shoqëruar presidentin Clinton në aeroportin e Prishtinës në përfundim të vizitës së tij dyditore në Kosovë. Kryeparlamentari Veseli dhe ish presidenti Clinton biseduan për proceset nëpër të cilat ka kaluar vendi ynë, nga lufta e këtej për arritjet e shënuara, zhvillimet aktuale dhe sfidat që e presin në të ardhmen. Presidenti Clinton tha se Kosova ka bërë progres të ndjeshëm dhe duhet të vazhdoj rrugën e zhvillimit. Qytetarë të shumë të cilët kishin dalë në sheshet e Prishtinës për të shënuar 20 vjetorin e hyrjes së NATO-s, thonë se Kosova nuk është ajo të cilën e kanë ndëruar para 20 viteve, pasi si pas tyre, zhvillimi vendit po shkon me hapat të ngadalt. Edhe pse kanë kaluar 20 vjet që nga çlirimi, qytetarët shumë thonë se presin një jetë më të mirë në të ardhmen, sidomos për të rinj, pasi sipas tyre ka nevojë për zhvillim ekonomik më të shpejtë dhe për më shumë vende të reja pune. Ka gjëra që janë shumë më mirë, mirë po ka gjëra që mund të jenë edhe më mirë. Duhet një angazhim më i madh i politikës, duhet një ndryshim tek liderët tonë, në mënyrë që të kthehemi aty ku e kemi imagjinuar ne të gjithë bashkërisht para 20 viteve. Po na duhet tani të shfrytëzojmë ato momente, ato ndihmat që na janë dhënë edhe po na jepen. Përndryshe, nëse nuk vazhdojmë me rrugtu bashkë me ata që e fituam edhe lirinë, mund të kthehemi atje ku nuk dëshirojmë. Pa kemi dëshpëruar se nuk na kanë shku gjonat që shkemi shpresuna. Dhe tash kjo thaj, shola në rrëqët pak, e kuptojnë se në kanë imun shumë kitë botë, atë është në do të vetë me punu. O shmëranësi me pasë rinin e mirë, përparon rinia, kurse ne gjenerata që i kemi për një tu luften, tani nuk në duket shumë keqë, vështë që t'jeni mirë. Ka lëvit situata shumë a mirë, po nuk është ashtu që është duhet jetë, po Kosova është si një fëmi 10 vjeqarë, është normal që ka përpetit e veta, ka sfidat e veta, shpresoj që çdo ditë e më mirë do të vjen. Ka hapësirë punohet më tepër me kuadra të reja dhe të përmirësohet jeta e njerëzve në Kosovë. Arsyeja vetme është që nuk e kemi cilësinë e jetës, është arsimi. Unë mendoj që ngjecja më e madhe është në arsim.
pa arsimimin e popullit nuk kemi të ardhmet mirë. Me 12 qershor Kosova shënon 20 vjetorin e çlirimit. 12 qershori shënohet edhe si datë e hyrjes së forcave të NATO-s në Kosovë. Në vazhdim një blok me lajme të tjera të ditës. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker porositi Kosovën dhe Serbinë se nuk mund të llogarisin në antarësim në BE pa një marrëveshje për normalizim të raporteve ndërmjet tyre. Juncker tha se nuk dëshirojmë të importojmë pa qëndrue shmëri në BE, por duam që të eksportojmë stabilitet në këto vende. A i tha se nuk është i kënaqur që procesi dialogut nuk po shkon në drejtimin e duhur, duke u bërthirje palëve të kenë më shumë mirë kuptim për pozicionin e njëra tjetrës. Njësia e patrullës kufitare e policisë Kosovës ka shtënë me armë ndaj një furgoni në veri të Kosovës, pikrisht në Joshanicë të Leposaviçit. Automjeti ishte me targa të Kragujevcit, ndërsa drejtohej nga MZ nga komuna e Leposaviçit. Policia e Kosovës njoftoi se shoferi i automjetit refuzoi të ndalet dhe se pjesëtarët e policisë kufitare gjuajtën në goma për të detyruar shoferin që të ndalet. Nuk kishte ndonjë të plagosur. Automjeti u largua në drejtim të fshatit Soçanicë. Sipas policisë, detajet e këtij rasti do të përcaktohen nga hetimet e mëtejshme. Prokuroria themelore në Pej ngriti akt akuzë ndaj 4 të pandehurve zyrtar të komunës së Pejës për veprën penale, keq përdorim i pozitës zyrtare, ndërsa ndaj të pandehurit pronari një kompanie për veprën penale mashtrim. Sipas njoftimit për mediat, pandehurit zyrtar të komunës së Pejës i shkaktuan dëm buxhetit komunal në vlerë 9.929 euro, ndërsa i pandehuri në cilësinë e pronarit të operatorit ekonomik si fitues i tenderit për blerjen e makinës për mirëmbajtjen e barit artificial për qendrën sportive në Brestovik të Pejës, me paraqitje të rreme të fakteve i ka shkaktuar dëm buxhetit komunal të Pejës në vlerë 9.929 euro. Në 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, Lëvizja Vetëvendosja organizoi tribunën mbi luftën, UÇK-n dhe zhvillimet që pasuan. Në këtë diskutim u tha se edhe pas 20 viteve Kosova nuk ka listat të përfunduara të veteranëve të luftës dhe se buxheti i Kosovës shpenzohet për një numër të madh të veteranëve të rrejshëm. Deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Recep Selimi tha se të rënët për lirinë e vendit nuk janë trajtuar në mënyrën e duhur nga shteti, duke theksuar se nuk është respektuar kriteri se kush duhet të shpallet hero. Nuk është respektuar në ratë parë, edhe nëse ka ekzistuar në ikon, asë një kriter se kush, le cilat rëthane, sa për tyre duhet të shpallën të shmorë, në fajnë duhet të shpallën herojt Kosovës. Janë shpallur herojt Kosovës varësisht nga ndërhyrjet. Du të flasë hapër, ju e dinit gjithë, në është tajni përbalo me këto gjëra, nga ndërhyrjet, nga edhe nga lirjet. Ju pëse nuk e meritojnë ata që janë shpallë herët Kosovës, ju pëse nuk janë heroj, shumë për i tyre janë, kanë për masa dhe legendarë. Për shambull, heroj Kosovës është shpallur komandant të legendarë dhe mjësharë. Deputeti Selimi tha se Kosova edhe pas 20 vjetëve nuk ka lista të përfunduara të veteranëve të luftës dhe se buxheti i Kosovës shpenzohet për një numër të madh të veteranëve të rrejshëm. Sot e 20 vite, ende nuk e kemi listën e përfunduara të veteranëve të luftës së ushtrisë qendrore të Kosovës. Pas 20 viteve nuk kemi listën. Veteranët e luftës së ushtrisë qendrore të Kosovës të evidentuar në vitin 1999, më njëherë pas luftës, ku ka qenë funksion ushtria shqiptare e Kosovës me atë zona që ka qenë duke përfshirë 7 zonat operative, kanë qenë të evidentuar me pak se 19.000 veteranë. Mos harrojmë, të evidentuar kanë qenë me pak se 19.000 veteranë. Dhe në supozoj që, kur thamë kanë qenë të evidentuar, ka pasur më shumë të pa evidentuar. Por si të qoftë, mos harrojmë, kanë qenë komandantët të zonave operative që kanë bërë përsipër të nënshkruajnë këtë listë me pak se 19.000 veteranë të ushtrisë qendrore të Kosovës. Diskutimi organizuar me temën mbi luftën, UÇK-n dhe zhvillimet që pasuan, u mbajt në kuadër të javës së lëvizjes vetëvendosje.
Sonte do të zhvillohet ndeshja kualifikuese për Euro 2020 në handball për meshkuj ndërmjet Kosovës dhe Polonisë. Ndeshja do të zhvillohet prej orës 20 në Pallatin e Rinisë dhe të Sporteve në Prishtinë. Lidhemi drejt për drejt nga atje me kolegun Bajram Shala. Bajram, a është gjithçka gati për të nisur kjo ndeshje? Përshëndetje Elir, po gjithçka është gati në Pallatin e Sportit dhe Rinisë në kryeqytet për fillimin e ndeshjes së 5 kualifikuese të fazës së dytë të kualifikimeve për kampionatin evropian Euro 2020 në handball ndërmjet kombëtarëve të Kosovës dhe asaj të Polonisë, që është përballja e dytë ndërmjet këtyre dy kombëtarëve në kuadër të këtij cikli kualifikues. Takimin e parë të zhvilluar në tetor të vitit 2018, Polonia e kishte fituar, ndërkohë Kosova ka zhvilluar dy takime të tjera me Izraelin dhe një me Gjermaninë. Në njërën prej ndeshjeve ndaj Izraelit ka arritur fitore, në tjetrën ka pasur humbje dhe normalisht ka pasur humbje edhe nga përballja me Gjermaninë, prandaj Kosova sonte është në kërkim të fitores së dytë në këto 5 ndeshje kualifikuese që gjithë ne po flasim për rundin e dytë kualifikues, në cilin niveli i kombëtarëve që paraqiten është jashtëzakonisht shumë i lartë. Patjetërsisht numri i publikut në Pallatin e Sportit në kryeqytet nuk është gjithaq i madh, madje mund të konstatojmë dorasa se në mënyrë të çuditshme ka pak më shumë tifoz të Polonisë, kanë mbetur edhe pak më shumë se gjysmë ore deri në fillimin e përballjes. Shpresojmë se do të vinë më shumë shikues për t'i dhënë përkraje kombëtarëve të Kosovës në këtë përballje, nga se handbollistët kanë nevojë të madhe për përkraje, sepse me një fitore eventuale në takimin e sonte ndaj Polonisë, atëherë Kosova do të kishte gjasa reale për të mutuar të përfundoje treta në këtë grup dhe kësaj të provojë që si një prej reprezentacioneve të treta më të mira në fazën e grupeve të kualifikohet në fazën finale të Europianit, edhe pse gjasat janë shumë të vogla. Sidoqoftë tjetër, gjithçka është e gatshme dhe për rreth gjysmë ore do të nisë ndeshja e 5 kualifikuese në fazën e dytë të kualifikimeve për kampionatin evropian të vitit 2020 ndërmjet Kosovës dhe Polonisë në handball. Bajram, falenderojmë për këtë informacion. Ishte kolegu Bajram Shala drejt për drejt nga Pallati i Rinisë dhe Sporteve këtu në Prishtinë. Këtu e përfundoi magazinën informative 21 Live News. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.